veten. Ta them të drejton, unë me banorët e Big Brotherit, që u kam dalur nga andej, domethënë, nuk e se kam pasur ndonjë marrëdhënie shumë të ngushtë, si disa që i kanë krijuar. Kam folur në fillimet e mia, kam ndetur, kam pirë edhe kafe, por aq ka qenë fillimi. Pastaj çdo kush pa rrugën e vet. Për Damiano nuk e di, të gënjej kot, nuk di të them ndonjë gjë, di që është martuar edhe që jeton jashtë, kurse për Armelen asnjë lloj informacioni. Unë për veten time personalisht nuk mbaj kontaktet me asnjë. Njihet shumë debulesa që ke ti për futbollistat. Dhe agentët tanë kanë zbuluar që dy më të preferuarit tuaj janë Odisej Roshi dhe Reimanaj. Duket që të pëlqejnë të sulmuesit. Më pëlqejnë të bëjnë gola, besoj. Edhe të bëjnë gola. Më pëlqejnë shumë. Odisej Roshin e kam takuar personalisht, është një djalë shumë i mirë. E kam takuar nga miku i Gjani, gjithmonë, duke qenë se ai ka marrëdhënie me to. Pra, çdo njeri që të prezantoj Gjani, ti krijon një afeksion për të. Unë i krijoj gjithmonë afeksionet për njerëzit. Do ta japësh numrin e Gjanit? Do ta jap. Ndërsa për Rein, nuk se e njoh personalisht, kam dëgjuar shumë që prap ka folur Gjani me të, kam rastisur ku ka folur, e kam përshëndetur në për anë telefonit, edhe kaq, po që më pëlqen si futbolista, unë jam e dashuruar mes futbolistave. E afeksionuar shumë, nuk e di pse. Më pëlqen trupi. Duke qenë lidhe dhe një çik pjesën me futbollistat sepse Olsi ka qenë futbollist.